Sheshiri qendror përball bashkisë, edhe pse ka më pak se 3 muaj që është inauguruar, ka shfaqur dëmtimet e tij të para. Në shumë hapësira të tij vihen re dëmtime të ndryshme, siç janë ato të kanaleve rrjedhëse për ujin, prishjet e pllakave apo formimet e gropave të ndryshme si pasojë mosvendosjes së rregullt të materialeve ndërtuese. Projekti, që u bë në kuadër të rivitalizimit të sheshit Liria, me një fond prej më shumë se 1 milion euro, u reklamua si krijimi një imazhi të ri urban për qytetin e Durrësit. Por, nëse për 3 muaj do të shfaqen dëmtime të këtij lloji, atëherë lindin dyshime se cilësia e këtij projekti dhe kryerja e punimeve ka qenë e dobët, ashtu siç po rezulton e dobët dhe mirëmbajtja e tij. Në gropat e krijuara nga prishja e materialeve ndërtuese të sheshit, vihet re ndotja e tyre nga mbeturina të ndryshme. Para pak ditësh, televizioni Adrianet vuri në fokus atërvanin e ndërtuar në pjesën qendrore të sheshit, i cili ngjan me një pellgë ujë të ndotur për shkak se nuk është ndërtuar asnjë mekanizëm funksionues që të kryejë procesin e qarkullimit të ujit. Me sa duket, problemet teknike të këtij projekti janë të panumërta.